işte. Pastrimi. Un sistema e kanë lip ma vuan ekstra dhe pastrimin e pejnalt e kanë lip. Ashtë ata instalimet nalt. Po me vërë. Ja kanë qik edhe nalt me ashtë përla, jo vetë mrena. Se këtu, se ditë se i bën që ashtu. Dezinfektimi gjerë. Munët me ilaqë, që ajo e bën vetë dezinfektimi, na munët që nuk e ditë. E gjenë këtu. Kim ki osti pasterizum ba pa pasterizum bu pasterizum pasterizum ha pasterizum ya lay top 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 Kapak da ne kadar indirdi? Kapak da ne kadar indirdi?